Kretarja bashkisë të Shkodrës, Voltana Ademi, ka pritur një vizit zyrtare, kretarjën e bashkisë të Rotterdamit, Ahmed Abduleb. Gjatë kësaj vizite, krye bashkia ku i Rotterdamit që qëruje që dhe nga basadori e Hollandos në Tiran. Gjatë kësaj vizite, kretarja bashkisë Shkodrë ka njohër homologu e saj, në lidhe me zhvillime që ka pasur Shkodrë gjatë viteve të fundit, e kryesisht të ashmë pas reformës teritoriale. Zonja Ademi, gjatë fjallës e saj, ka treguar resurset natyrore dhe mundësitëm dha që Shkodrës, në përmjet promovimit dhe zhvillimit të turizmit, por e është ndalër edhe tek bicikletat, mjeti simbol lëvizës i shkodrës, që e bashkon të me Rotterdamin. Nga në ati, kretari bashkisë Rotterdamit është preur se shkodra falë këtyre potencialeve të mëdhat natyrës, me det, mal, licen dhe lum, ka mundësit mëdhat zhvillimit dhe është preur i gatshëm që bashkia e Rotterdamit të ofrojë asistencë dhe të mbështes bashkinë e shkodrës në zhvillimin e shumë inisiativave në promovimin e turizmit a i kaftuar kretarën e bashkis shkodër për një vizit në Rotterdam për të njërë me teknikat dhe format e punës që kryen atje dhe implementimin e tyre dhe në shkodër. Kjo është vizita e pare kretarit bashkisë Rotterdamit në shkodër, por gjatë këti takimi janë hedhur hapat e parë të bashkëpunimit mes dy qyteteve, shkodrës dhe Rotterdamit.